përshëndetje shikues të nderuar, po ju lajmërojmë nga stadiumi i ekipit futbolistik FC Kosova në Çrik. Me rast do të bëjmë xhirimin e lojës misore në mes të ekipit futbolistik Kosova nga Çriku dhe ekipit futbolistik Ajvalia nga Ajvalia, antare e Superligës Kosovës. Ekipi Ajvalia gjendet në një turne në për Evropë, me rasti ka zhvilluar disa ndeshje në Gjermani dhe në Zvicër, dhe ndeshja e radhës është me ekipin futbolistik FC Kosova e Çrikut, e cila para pak javësh ka arritur suksesin më të madh në historinë e futbollit në diasporë. Me rast është ranguar në ligën e parë rajonale të Zvicrës. Ne gjatë këtij regjistrimi, apo temi edhe këtij transmitimi, do të provojmë që të kemi së bashku për komentim të kësaj ndeshje edhe disa nga antarët e kryesisë e klubit futbolistik Kosova e Çrikut, por edhe me antarët e kryesisë dhe udhëheqësit e klubit futbolistik Ajvalia. Jemi në pritje të dokumentacionit zyrtar të listës emrave të lojtarëve të cilët të dy trajnerët e kanë përgjedhur për të filluar ndeshjen e sotme miqësore në mes të këtyre dy ekipeve. Në mesin e fushës janë dy kryetarë të klubeve FC Kosova dhe Ajvalia, Muadim Përgjegja i Meda, këngëtari mirë njohur, dhe Arsim Hyseni, kryetari i klubit Kosova, njëherit është edhe një afarist shumë i zoti, i cili me angazhimin e vetë në këtë drejtim e ka ndihmuar shumë klubin futbolistik FC Kosova të Çrihut. Tu afër meje kam edhe njërin nga aktivistët më të dalluar të FC Kosovës, është ky Besim Regjiçin, të cilin për fillim do ta kishim lutur të na fletë pak për rëndësinë e kësaj ndeshje miqësore në mes të këtyre dy ekipeve. Okej, okay, sot faleminderit do për ftesën, gjithashtu do të përshëndes televizionistët tan, të cilët kanë mundësi do përmes televizionit diaspora të përcjellë këtë ndeshje. Pra për FC Kosovën është sigurisht një kjo ndeshje është një karakterit veçantë, pasi që ende nuk kemi pasë mundësi do që të kemi një nga skuadrat e Superligës Kosovës të në Zvicër, pra që të ndeshet me skuadrën tonë. Pra është hera parë që zhvillojmë një ndeshje të tillë. Është një përvojë e re, por besoj do që nuk dallon nga ndeshjet që kemi pasë deri tani në kampionat, pasi që kemi luajtur sidomos do të këtë finor të fundit, një do të nga ndeshjet më të rëndësishme, por do të edhe më të suksesshme. Prandaj, edhe kemi ardhur sot këtu ku jemi, do të kemi ngrit këtë vit në ligën e parë klasike të Zvicrës. Pra për ne është do të një arritje mjaft e madhe. Besim në para 10 viteve, pikrish me startimin e emisionit Diaspora në kuadrë të televizionit Diaspora, kronika e parë sportive ka qenë pikrisht e realizuar këtu me ekipin e juaj të FC Kosovës. Nga mesi fushës, topin e filluan së pari lojtarët e Ajvalis. Besim, mund të na ndihmosh pak me informacion, sepse edhe nuk e kemi listën e lojtarëve. Po e sat, unë fakt duat të korrigjoj dot se filluan dot skuadra e FC Kosovës dot me aktivizimin e topit në lojë.
Pra FC Kosova paracitet me këtë formacion. Në port, Giovanni Prioeti, numër 2, Mitat Nisimi, është një ndotë futbolist i ri, që sot do të testojmë për kampionatin nashëm. Me numër 3 do të jeton Jakupi, me numër 5 Nesret Limani, po për fatë kesh do të kam në listë, po ai është një herë edhe kapiteni i skuadrës, po sot fatmirësisht ndo në pushim për pushime, për ndryshe do të është një futbollist do të shumë i rëndësishëm, një herë edhe kapiteni i skuadrës. Me numër 6 Edmond Kaboshi, me numër 7 Mehmet Hasani, me numër 8 Mikel Lazri, me numër 9 Shqiprim Alia. Ishte besim një rast shumë i mirë për ekipin Ajvalis, por topi ishte... Do të thotë, më falë, do të nështashtë pas një nga 3, do përshiku si të është më rëndësi do të dadojmë do skuadrat, pra skuadra FC Kosovës është me të bardha. Ashtu, ndërsa? FC Ajvalia me të kortëra, kërkojmë djesë nga shikusit, sepse kemi ardhë shumë vonë, dhe nuk kemi pasë mundësin që të përgaditemi për të gjitha ato gjërat e nevojshme që duhet t'i kemi për para për komentim. Besim po vazhdo me po, formacionet. Me gjithë do të nuk kemi do të një radhitje të zakonshme do të që skuadrat zakonisht e prezentojnë para fillimi do të këtë skuadrën e tyre, do të tek referet, po ne kemi do të një listë dhe kjo do të është e përgjithshme, pra prej portierit do të numër 1 do të deri tek rezervistët, pra unë do të vazhdoj do të me aty ku mbeta. Pra me numër 12 është portieri i dytë do të Yrkün Çenar, është një portier turk i cili do të vitin e kaluar është angazhuar tek ne. Pastaj do të me numër 14 Elbasan Thaçi, me numër 17 Adhe Gashi, sigurisht do të për televizionistët kosovar ky emër është shumë i njohur. Ditën e kaluar edhe ky është këtu në Zvicër dhe më një herë është kyçi do të në mesin ton. Pastaj do të me numër 18 Lozim Morina, me numër 20 Vardrin Avdia, me numër 21 Shpëtim Sadiku, me numër 22 Gökhan Berisha, me numër 23 Mehmet Limon, me numër 29 Zahir Idrizi, me numër 30 Alban Hotnjani dhe me numër 99 Jusuf Shala. Pra skuadrën e FC Kosovës e vëllëhesh treneri Enver Osmani, ndihmës i tij, ndihmës trener Driton Suli, koç është Reshat Halimi, si dhe masazhist apo mjek Isa Hajdari. Ndërsa skuadra e Valis paraqitet me këtë formacion, në port Ilir Avdyli, numrat nuk i kemi, po do të vazhdoj ashtu me radhitën se si i kemi marrë: Liridon Leci, Gëzim Gashi, Alban Dragusha, Erdin Hashani, Shpëtim Babaj, Genc Hamiti, Azem Ahmeti, Filim Guraziu, Shkëlqim Pacoli, Semir Zeneli, Enis Lugaliu, Arber Prekazi, Jetlir Leci, Egber Vitia, Lurzim Neziri, Shpat Tapaku, Durim Cenziba, Fuat Karabegu, Ilir Shala, si dhe skuadrat është e udhëhequr nga treneri mentor Miftari, ndihmës treneri Agim Malici dhe Emin Bajrami. Është mjek... besim duhet ndërprej, ishte një aksion i mirë i ekipit të Kosovës, po okay, vetëm në duart e portierit, topi në vërtet ishte direkt në duart e topi e portierit ekipit Avalia, emrin e të cilit ende nuk kemi arrit që t'ja mësojnë, besim mund është të nëndimoshë në këtë drejtim, sepse si që thate dhe ju vetë, emrat i keni marë, po jo të radhitur në bazë të numrave të cilat i bartin për fanelat të tyre. Po, unë sigurisht do të shikusve tamë do t'i mbetë në bazë, nëse do të nuk do t'i në pjesën e dytë, si do mos të kësaj ndeshe, do t'i prezentoj ma konkretisht me emra, sikur se dhe do t'janë prezentuar do t'ek referët tamë. Pra, për momentin do nuk kemi arritur që të marrim një list sakt të futbolistëve, po shpresoj do që në pjesën e dytë të kësaj ndeshje do të kemi mundësi do që shikuesit tanë do të informojnë. Pra, për cilëmin do të ndeshin, pra, si thaë ti do dy rastet që i kishim pak më herët për prej Kosovë, ndërsa tani do kjo rivenja anësore që ishte e kuzotimi i saj do të një, si them, një shanse mirë për... Besim do të
edhe këtë t'ju themi shikuzve, sepse edhe gjirimin të cilin jemi duke bërë, jemi duke edhe në, për, në kushtet të vështira, po kemi vështirësi sepse një shtyllë cilë është e vendosur këtu në mes të fushës, na pengoj që ta bëjmë gjerimin e saj nga tribunat. Kemi improvizu këtu një vend, sa për ta vendosur kamerën, po besojmë se me që të atë do të arrimë që ta kryejmë me sukses gjerimin e kësaj ndeshje. Ashtu. Po, do të në... Deri tash do të edhe nuk kemi pasur rast ashtu do të që të përcjellemi do të ndeshet me përmes kamerës. Prandaj do të edhe nuk kemi ndonjë vend pozita ashtu të veçantë që mund të bëjmë do të xhirimin në mënyrë profesional, por shpresojmë që do të ndarmen, do të kemi mundësi do që të gjejmë edhe vend posaçëm ku mund të xhirojmë edhe ndeshjet, ku sigurisht ju dhe ekipi juaj do të diasporës do të ketë sigurisht mundësinë e po ashtë të bëjdo një gjatë tjilë. Po, besim edhe une e vrejta këtë, sepse ju nuk ishit përgadit për këtë gjë. Me siguri se ju keni menduar se do të bëjmë një raport të zakonshëm nga kjo ndeshje, po ne në bashkëpunim e kryetarin e ju jemi marrë vesh që të fillojmë për sëmbari dhe të fillojmë të gjirojmë fillimisht. E besoj se ma vonë me krimin e një përvoje do të fillojmë edhe ndeshjet më të rëndësishme edhe të transmitojmë drejt për së drejti. Shpresojmë, edhe është dëshira sigurisht edhe e klubit futbolistik Kosova, sepse do të bëjmë afirmimin e klubit, njëkohësisht edhe vetë futbolistëve tanë që i kemi. Ka, sikur se edhe ke mund deri tani ta vresh, kemi do një ekip cilësor, nuk mund të them do të profesional, në atë aspektin do që do të mirën lojtarët tanë vetëm se me sport. Pra e dim do se në përrendim këta futbolist kanë punën e vetë, ndërsa futboli është si detyrë dytësore, ku mundohen do të një farë mënyrë atë aktivitetin e lirë, ose do të atë vullnetin e tyre do për të luajtë futbol, ta zhvillojnë do të në këtë mënyrë, do të naturisht se klubi futbolistik mundohet që t'i ofrojit kushtet ato do që janë të domosdoshme apo do të nevojshme për të regu një futbol cilësor, sigur se pra një rast, po, topi u dëbua. Do të mundohem, do pra, ishte do të në pozitë të mi për të shënuar, është kë futbolisti Jusuf Shala, njëherin do të është një prej atyre sërmusëve do të ma cilësor që kemi pas do të në, së do mos në kampionatin pranverorë tani do të, kemi marrë do të nga një skuadë tjetër do të, që ka qenë do të rival, që tem, do të në grupin tonë, dhe tuke po do të djelmash të tanë se në vërdet kanë treguar merita, futbol cilësor do të dhe klimat dhe cila mbretron këtu, edhe kjo do të pranoj me njëherë do t'i bashkohet bashkëlojtarëve do të tanë të klubit futbolistik Kosova. Prap dhe një gjujtje në drejtim të portës nga këndi. Po, kjo prap, me numër 30. Prap duke që është edhe një gjujtje nga këndi ashtu. nga ona e djathë. E fushës në drejtim të portës portnjerit të Ajvalis. Besim, si e vlerësoni këto minutat e para të kësaj ndeshje? Po, tani për një do të sigurisht është një përvojë e re, si thash. Pra, nga ana e FC Kosovës është po deri tani do të mundësi kishte më të mira, më të volishme do të për të shënu. Pra dhe do të rivenja do të ansore, do që vrenë, po do të nga kurneri do që patë në gjujtët dhe i tash, pra janë si dëshëmi do që ne dhe i me tani do kemi pas një organizim pak matë mirë do të lojës. Pra shansat nuk mund të them dhe ashtu do të 100% matë shumë dhe po, është duke e zhvilluar nga dy pale do një ndeshe ku dëshmon e respekti ndërsjet do të bashkëlojtarëve. Si nga ona do të klubit futbolistik Hajvalia, gjithashtu do të nga klubit futbolistik i Kosovës Suriu. Rëthëm një ndeshje mesatare me një iniciativë më të letë pak nga ona e lojtarëve të ekipit të Kosovës. Ashtu, duat të këthejmë do të dhe njëherë do të në fillim, duat të ku fillove e o ti do të tesat, pra para dhe dhe viteve kishmi do të takimin e parë,
konkretisht me smedhe do të tje, dhe në atë ko ishmi në një qendje do të krejt tjetër, mund të them do, si nga ona organizative, financiare, po ashtu do të edhe nga kualiteti I vetë futbolistim që kishmi në fundin ton, sot është krejt diçka tjetër. Pra është do të një etapë ku nga kryetari I talishmë që është Asim Hyseini, po ashtu do të treneri Enver Osmani, si dhe grupi tjetër që Sofi, dhe, që është I përkushtuar dhe është duke punuar do të zbashkë me trenerin, pra kanë ndryshu, po edhe vetë futbolistë, dhe formimi I tyne, përgatitja fizike, psiqike, sportive, do të kej kanë ndryshu, do të dhe falë kontributit, do të që ka dhënë kryetari me kryesin. Është një... Një faull I shkaktuar në zonën e rrezikshme, në zonën e rrezikshme, po besim? Po, është me vërtet është edhe unë duke përcjell këtë rast që u krijua para 16 do të klubit futbollistik Kosova, pra ishte një departim I mirë nga radhët e klubit futbollistik Hajvalia dhe pas një ndërhyrje të palejushme do të edhe erdhi do të të shohim se është penaltisë. Një situatë pra me numër 10 një prej futbolistëve mund të gjuat drejt për drejt në portën e portierit të Kosovës të shofim se kush do të ekzekuton në zdia mund të nëndimosh me emrat e lojtarëve pasi që të fatkesisht do të nuk po apo ishte penalti kjo ishte penalti kjo ishte penalti Dhe rezultati besim kalon do të në favor 0 në favor të Musafirëve. Ashtu. Fatkesisht do të ndjejë këtë keqardhë për shikuesit tonë, do të që nuk kemi mundësi do të përmendim edhe emrin sakt të kurashënuesit, pra me numër 10 do të mundohem që të dëgjojmë dot edhe në pjesën e dytë. Ishim në pozitë mjaft të vështirë, besim që të dy nuk mundëm ta vërejmë se ishte penalti. Në fakt, deri në deportimin e saj. Një deportim I cili do të në mënyrë të organizuar, do të deportim shumë I mirë do që edhe nga klubi futbollistik Hajmalia dhe pas një ndërhyrje të palejushme do të nga ana e futbollistëve të mbrojtësve do të FC Kosovës, kështu që do të detyruan të bëjnë një ndërhyrje të palejushme dhe kështu që erdhi kjo penaltia. Pra, Tash besim lojtarët e ekipit Kosovës me siguri se duhet që të angazhohen më tepër, të hapin lojën, të kombinojnë në mesveti. Po, unë presin, faktikisht do të që Kosova do të luaj atë lojën e vetë që ka luajtur deri më tani. Pra nuk ka nevojë do të bëjë ndonjë ndryshim tani pse ka ardhur klubi futbollistik Hajvalia. Pra pres do të një lojë do të që kanë zhvilluar deri më tani. Ndoshta pak më tepër do të që duhet të rrezikojnë, se natyrisht do të pa rrezikuar nuk vjen drejt goli. Por edhe nga ana e Hajvalies do vret ose edhe këta janë të përgatitur në atë nivel do të që të vinë drejt rasti për shënuar. Po? Besim ne ndërkohë kishim pas dëshirë që ta kemi dikënd edhe nga kryesia e klubit FC Hajvalia, po edhe nga klubi FC Kosova që të bisedojmë me ta lidhur me këtë ndeshje, po edhe me rezultatet e tyre, me situatat aktuale të cilat I kanë këto klube në ligat e tyre, edhe pse ligat vetëm garat kanë përfundu, po që është gjendja tyre saj përket fondit të lojtarëve dhe ndryshimet, cilat eventualisht mund të ndodhin gjatë këti pushimi, apo si që duhet në këtë jargonin futbolistik në afatet kalimtare të futbolistëve. Po me sa kam informacion, do klubi futbolistik Kosova ka marrë do të dy futbolistë të ri. Për ndryshë do të e ka po ashtu do të atë bërthamën, që ka pas deri me tani, e ka të njëtin skuadrë, është duke munduar mi zavendësu ato pjesë ku ka pas nevoj, ose do të ketë nevoj, por ka mundësi do të endë të levizit. Unë këto afer me do të kam kryetarin në klubin futbolistik Kosova, Arsim Hyseini, pra do të kaloj do të në anën e Arsimit, kështu që do të ketë mundësi me në adhonë pak informacione më sakt për gjendën aktuale të fondit lojtarve, synimit rreth klubit, po ashtu do të edhe vetë kryetarit se çka mendon lidhë me klubin futbolistik Kosova. Ndërkohë pasaj do të vazhdojmë në matutje. Esat.
Po, tani topin e kanë në pronësi lojtare të Ajvalis. Desha për momentin është duke u zhvilluar në mesin e fushës. Vazhdimisht topin e kanë lojtare të Ajvalis, zotri Hyseni. Se pari dëshirojmë që t'ju urojmë rezultatin e arritur gjatë dy javëve të fundit. Keni arrit që të jini në ligën rajonale të Zvicrës, po njëkosisht keni arrit edhe që të fitoni kupën në mes të dy rivalve të Gjermanisë dhe Zvicrës në për federatat e futbolit shqiptar në Zvicrë dhe në Gjermani. Si e vlerësoni ju këtë rezultat të arritur të ekipit Kosova këto vitet e fundit? Kë rezultat është si punë e palashme me vite, tani janë bërë 21 vite, shumë ndims, shumë sponsor, shumë veprimtar, shumë lejtar, shumë trenera, që kanë kontribu me vite, tani jemi nga da gadale duke i kore dhe rezultatet, rezultati kryesor, respektivisht arritura kryesore e FC Kosovës, por edhe klube shqiptare në Zvicrë, me madhe është kalimi klubit tonë në ligën e parë të Zvicrës. Ndërsa pak më parë, si që e përmendet të shtunë e kaluar, ne fituam edhe kupën e Unionit të klube shqiptare në Zvicër, vetëm për korrigjim dhe për informat korrektet të shikuzë të televizionit juaj. Tani është duke, ose është organizuat kupa e diasporës. Në këtë kupa aktualisht kanë marë pjesë Unioni i klube futbolistike shqiptare të Zvicrës dhe Federata Shqiptare në Gjermani, atje ka fitues turnirët të si vjetën, quhet klubi SC Drita Kosova nga regioni i Konversajmit, Shtutgartit. Që aty i Shtutgartit, po i Konversajmit, Shtutgartit, korekt, falimderit. Dhe si pas marveshës të djelen në ashtë në nërën 15:30, po në këtë stadion, zhvillohet ndeshja FC Kosova kunder SC Drita Kosova nga Konversajmit i Shtutgartit. Jo, zotri Hyseni, shpesh është përmendë se klubi futbolistik Kosova nga Zyrihi ka hi në ligën e parë të Zvicrës. A mund të më shpjegoni pak më tepër se është një konfuzion i krijuar se gjithë po mendojnë se ky klub tani do të garon me klubet të mëdha të Zvicrës, siç janë Bazeli, Zyrihi e këto të tjera? Po, fikrisht, kam kuptuar edhe unë se ka një farë informimi jo të drejt, për shkak se në se cilin shtet ligat janë me emrat të ndryshme të organizuara, dhe të ne në Kosovë, por ka qenë liga e parë, e dytë e kështu më rrallë, ta shquhet Superliga, tani po vjen liga e parë, pikrisht, ose në gjashëm është në Zvicër, futbol i organizum, liga e parë, respektisht shquhet liga e parë, shquhet Superliga e Zvicës, ose Raiffeisen Superliga, është sikur në Kosovë, Raiffeisen Superliga, çfarë koincidence, ndërsa liga e dytë e radhës, që korespondon Ligës së Parë të Kosovës, është Challenge League, që vëllë këtu, pastaj vjen Liga e Parë, promocion dhe Liga e Parë ku jemi na. Domthonë nuk është Superliga, mirë, por nuk do të thotë që ne do të luajmë ndonjëherë ndaj ekipeve, nëse mbesim në këtë pozitë, në këtë ligë, që nuk do të luajmë në kundër ekipeve të Challenge League dhe Superligës së Zvicrës, për arsye se ne garojmë në kupë dhe nëse i realizojmë dy fitore në dy gjirët e para, atër kalojmë në gjirën kryesore që quhet në Zvicër, e në gjirën kryesore presim pastaj të gjithë të kualifikuarit të Challenge Ligës dhe Superligës dhe me pas pa fat në hidhën e shortit mund të gjejmë do një Bazel, GC, FCC apo IB, që në ekipe klubet më të mëdha në Zvicër dhe më të suksesshme. Zotri Hyseni, ti kemi tash ndeshjes këtyre minutave të para, tani kështu prafërsisht është minuta e 20 e ndeshjes, rezultati është në disfavor të juaj, 1-0 për Musafiret. Ishte kjo një gjujtje e rrezikshme, por pranë shtyllës së majtë të portierit të ekipit Ajvalia. Po zotri Hyseni, si përmendoni ju rrjedhën e deri tanishme dhe rezultatin momental? Më rëndësishme është që ndeshja po zhvillohet në mes dy klube shqiptare. Ne kemë derën që mysafiri ynë është në Ajvalia, klubi Ajvalia nga Superliga Kosovës, pasi që nuk është përditshmëri për ne kjo. Loja është duke zhvillu një loje qetë, jashtë zakonisht e qetë, nuk përshof që është nxehtë që shtojmë ne shqipt kjo lojë.
unë nuk e posh aksionin kur Hajvalia fitoi penaltin dhe realizoi golin e portë të avancimit, por nuk po shoh ende që nxjerr lojtarët me lojë pak një lojë pak më atraktive për shikuesit, gjithë këta shikues që kanë ardhur këtu e që konsideroj që janë një numër relativisht i madh, besoj që në pauzë do ta kuptojnë pastaj edhe numrin e tyre. Do të kemi edhe mundësi që të marrim pamje të shikuesve këtu. Cilat janë tash ato sfidat më të mëdha sa i përket garave që do t'i zhvilloni në ligën e parë regionale të Zvicrës, dhe cili është fondi lojtarëve që keni për momentin, a mund t'i përballoni lojrave, se me siguri është një nivel më i lartë, është ligë më kualitative se deri më tani që ka qenë? Kjo është ligë jashtëzakonisht kualitative, duke pas parasysh emrat e ekipeve që garojnë, janë gjithsej 3 grupe me 39 ekipe. Janë klube disa prej tyre që kanë luajtur më parë edhe në Superligë dhe në Champions League të Zvicrës, por me kalimin e viteve ndonjë pikë se kështu më radhë, domethënë kanë humbë epitetin respektivisht kanë kaluar në liga më të ulta. Sfondi lojtarëve çka është më e mira, ne si kryesi kemi vendosur pavarësisht prej kualitetit të lojtarëve ta mbajmë ekipin më ashtu si ka qenë, për shkak se të gjithë këta, dikush më pak apo dikush më shumë, kanë ndikuar dhe kanë merit që FC Kosova ka arritë këtë sukses dhe ka kaluar në ligën e parë. Natyrisht që ne kemi shikuar që të përgatitemi në mënyrë më të mirë për sezonin që vjen dhe kemi shikuar që në pozicionet e ndryshme ku është një përforcim i duhur ose i nevojshëm që të përforcohemi, dhe deri tani ja kemi arritën që të marrim dy lojtarë të rinj. Të dytë kanë luajtur, kanë provuar, janë djemtëri 24 dhe 26 vjeçar dhe kanë luajtur në Challenge League respektivisht. Si duket është një gjujtje dënimi apo dhe penalti për ekipin e Kosovës? Ta komentojmë së bashku, zotë Ryseni, këtë situatë të krijuar, këtë aksionin cili... Ishte mu më dokë që ishte lojë pa qëllimshëm me dorë, por loja me dorë është lojë me dorë, nuk e poshtë sa pat levizje natyrore ose natyrale, si kur që pequjmë, për të vendosë referi se a është penaltit në drotit apo jo, për të komentuar nga pozicioni jujnë, por ishte lujtje me dorë, lojë me dorë referi ka qenë më ofrë dhe ka vlerësu si të tjilë. Ja. Gol. Rezultati u barazu, një me një. Mund është në tregu sepse ne nuk jemi në gjenje të bëjnë identifikimin e lojtarëve. Po, kush ishte realizatori? Ishte lojtari me numër 9, Shqiprim Aliu. Shqiprim Aliu është një lojtar i ri, i cili ka ardhur tani para 2 vitesh nga Liga e Ulta dhe ka fituar besimin e trenerit. Natyrisht edhe është angazhuar shumë, ka treguar shumë kualitet. Kështu që sezonin e kaluar pse ka pasur ndihmës, ka qenë gjithmonë standard në ndeshje. I ka shënuar 20 gola, i ka shënuar në kampionat dhe 2 në kupë. Gjithsej 22. Tani për arsye të VAP-s apo është një ndërprerje? Është shumë logjikshme, kur është VAP-i drejt gradë nëse zgaboj rregull, është rregull kjo që duhet të zbatohet në kësi kushte. Zakonisht rreth në çdo 20 minuta, nëse është temperatura rreth 30 gradë, sa e diunë duhet të thonë 30 gradë, duhet me bëni një pauzë për me piju i më fresku lejtart. Zotë Ryseni, edhe një pytje që ne zakonisht ja u parashtrojmë të gjithëve, si e vlerësoni ju angazhimin tani të televizionit diaspora në afirmimin e sportit në përgjithësi në diaspor, po jo vetëm të sportit, po dhe gjitha aktivitetetve që i zhvillojnë bashkëdhëtarët në diaspor. Po, unë vazhdimisht në për aktivitetet e ndryshme po e shof FC Diaspor në Zvicër, por dhe televizionin Diaspora. Diaspora, më falni. Jam duke po që jeni prezent në për ndisht një aktivitet tonë, është jashtëzakonisht mirë. Ju falenderojmë për këtë, për jo vetëm ju, për televizionet tjera, ka televizionin lokale këtu, ka dhe gazetarë të media zvicërone dhe vendore tona, dhe më thonë, që janë të Zvicërës. Ata vazhdimisht, të gjithë ju për në ndihmoni që ne me defilue, me mu tregu pra njerëzës që jem të bëti qka, jem të bëti punë të mirë, jem të duke tregu rezultat dhe para se gjithash jeni duke tregu se jem duke punu një punë njerëzë akonisht mirë dhe me të rindë që aktualisht i kemi tani 8 ekipe me rrëth 154, gati 160 lejtarë tani të registruar në klub. Gjithë sajtë jemi 11 ekipe. Me
222 trelejtar ta shëndon. Zotri Seni, ne të falimenderojmë për këtë bashkëbisedim që e bëmë së bashku, na treguat për sukseset, për rezultatet e arriturat klubit juaj. Ne ju shprehim mirënjohje për rezultatet që i keni arrit dhe shpresojmë se do të arrini sukses edhe në të ardhmen. Ne e presim nga bashkë komentusi ynë besimi që ma vonë të na afroj edhe kryetarin e klubit e Valia. Pa tjetër, pa tjetër. Faleminderit shumë, faleminderit dhe juve për vizitën. Besim rezultati u barazu, si pe vlerëson ti? Po, është interesant do të... Deshim deri me tani. Deri me tash, do të nuk kam brejt do në një farë dalimi të madhë, pra kishte rast do të nga dy palit do të përshënu, por mirë është do të përshikus do që të ketë rastet të tirat ma shpeshtë do të dhe thjeshtë këtë se përshka do të tregojnë emocionet e tyre, do të brojëritë, po fatkeqësi sot ndoshta prej, si më thonë, prej emocionit që kanë ardhur prej Kosovës, kemi edhe shikues të ndoshta që janë shumë të urtë. Nësa në deshet e më pashme, do të këta të njëti shikues kanë qenë këtë ndryshë, ndoshta përshka këse nga lidhë futbolistike e Zvicës, në kam bërë me dje do që nuk kemi të drejtë të prezentojmë dhe flamujtë Kosovës, gjithashtu do të dhe kangë të cilat do të ndjelin... Ato të cilat ndjelin emocione, do të thonë, të kjo shikusit tonë. Do të dhe kjo, sepse i kemi paralemë në shikusit tonë, do që t'jen të kujdeshëm, do të vëmendshëm, edhe mbës të bim do të prej, do të e këtyre gjana që t'japë mundësi kundështarëve tonë, do të nërmanën atë hapët deri si të më... Në gjobitin pasaj do të lidhë futbolistike Zvicrës, sepse këto në vetëm se në kanë komentua, po një kosisht edhe në kanë informuar me shkrim, sepse do t'jemi të kujdeshëm, sepse kemi pasë rrasë edhe më herët edhe që kanë do dhe ekscesit dhe pasaj ata organizatorët do kanë është dashtë paguajnë do të shumë atë mëdaj. Unë përshurizoj rrasën të kam kryetarin e klubit futbolistik Hajvaria Medën, pra ti ta kaloj do tek Medën do të ndështa ka mundësi të na informoj ma gjënësisht në lidhe me të arritur e detajsh, me sënimit e tyre, me fondin që kanë aktualisht në është ta edhe pregatitit e fundit tani për se të fillojnë do të me kampionatin në Superligën e Kosovës. Besim faleminderit, deri sot në veni lidhjen me zotrin për Gjegjaj, ta përqelim pak lojen, topi është në mesin e fushës, në prunësit e lojtarve të klubit Ajvalia, zotrin për Gjegjaj, ju jeni që disa ditë në një turne në për Evropë, keni zhvillu disa ndeshje në Gjermani dhe në Zvicër, për sot jeni këtu në Qyri, jeni duke zhvilluar ndeshje në radhës misore. Si jeni duke kaluar gjatë kësaj turneje në për Evropë? Falënderit shumë, deri tash do me thënë klubi futbolistik Ajvalia ka zhvilluar dy ndeshje, kjo është e tretë, dhe me thane para ka qenë kunder Dardanisë e Bazelit. Ndeshjen e dytë kemi luajtur kunder Sionit, që është edhe fitusi kupës e Zvicrës. Ka qenë një ndeshje shumë interesante, shumë e mirë, deri të minute 60-70, tam kështu, pastaj është vrejt, dhe me thane, mangësia e treningut tonë, për arsye se normal që Sioni është në ligën e Superligën e Zvicrës, do me thonë dhe e thamë edhe ma parë që ka qenë edhe fitusi kupës e Zvicrës. Mirë po prapë se prapë në pjesën e parë, do me thonë, ka qenë një ndeshje, nështë ta mund të themi, jo, edhe bashkë e barabartë, mirë po, do me thonë, kemi bo një ndeshje shumë të mirë në pjesën e parë, kurse në pjesën e dytë, prej minutës 60-70, është drejtë që Sioni është me i pregatitun, duke pas parasysh që është edhe në Superligën e Zvicrës dhe është një tjetër pregaditje këtu në Zvicrë. Na si klub, do me thonë, kemi ardhe ka 12 ditë që jemi në për turne këtu në për Zvicrë, Gjermani, mund të qujnë, dhe është ta një pregaditje, para pregaditje e sezonit që
do të vjen, nuk është njëra prej pregaditjeve që e bojmë, do me thonë, përfundimisht për arsye se në Kosovë do të fillon kampionati si vjet shumë vonë dhe pasi që të kthejmë prej këtujt, na do të kemë një pauzë dikun një avore kështu, mund të themë ndoshta, edhe pas taj fillojmë prapë me pregaditjet normale që do t'i bojmë në Kosova, po edhe në një vend tjetër nuk dihet akoma, nuk e kemi caktu se ku. Si sheni ju tash gjendjen e futbolistit juve në pregaditje edhe taktike edhe kondicionale, kur t'i marrni për bazë këto dy ndeshje të cilat ti keni zhvillu, sidomos atë me Sionin e... Po, unë e thash që, dhe me thonë, Hajvalia nuk ka ardhë për të pregatit kanë, dhe me thonë, për kampionatin që do të fillon në Kosovë, për arsye se e thash, dhe me thonë, që kampionatin jo do të fillon shumë bunë, në ma shumë kemi ardhë, dhe me thonë, para pregatitje edhe me zhvillu këto ndeshje. E thash që është vrejtë, dhe me thonë, pregatitja në ndeshje në kundër Sionit, për arsye se edhe njëherë mund të themi që Sioni është në Superligën e Zvicrës dhe është një ekip shumë e madhe edhe është një ekip shumë e mirë. Klubi Hajvalia është një klub i ri, klub të cilin e keni formuar ju personalisht, ju përveç që jeni shumë i njofur si këngëtari, adhuruar gjithandej, ka jetojnë shqiptarët. Pri ka ideja që të themeloni edhe një klub, futbolit? Po, klubi futbolistik Hajvalia është kriju në vitin 2009, dhe me thamë përpara Hajvalia normal që ka pas një klub dhe pas një kohë gjatë rukëtimi që ka pas aj klub, dhe me thamë është shumë dhe kemi pas vullnetin bashkë me bashkëpundorin tim dhe me mikun tim, me një shok shumë të mirë qëli është krahi djalti imi sa i përket klubit futbolistik Hajvalia është zotri Ragip Morati, cili është bashkëpronar bashkë me mund në klubin Hajvalia. Ne, do me thonë, kemi themelu bashkë me disa në të artjerë, edhe deri tash, do me thonë, ka shku, me thonë, drejtën shumë mirë, edhe me ndoj që edhe në targën do tjetë kështo. Dhe cili është synimi i klubit juaj, a ishte një rast shumë i mirë i klubit Kosova, zotri Përgjegjaj, ju ndërpreva, mund të vazhdoni aty ku mbetet? Se i përket dhe me thonë që thatë se qka në ka shty me marrë këtë klub, ose unë kam qenë edhe vetë futbolist, kam lujt në skuadrën e Freiburgut, në SC Freiburg, kam lujt dikun 3 vite atje, ku edhe treneri imi ka qenë treneri tashëm që është në Freiburg, në ekipën e partë e Freiburgit, Christian Streich. Dhe, do me thonë, ne kam dosht futbolin gjithmonë, përveç Kongës edhe futbolin, dhe kështu që unë mendoj që arti, do me thonë, nuk largohet shumë larë për i futbolit, do me thonë, se i përket muzikës, sepse është një artë, do me thonë, është artë në vete, edhe futbolit, edhe muzika, kështu që lidhen këto dyja njëna me tjetërën, dhe unë mendoj që, jo mendoj, po jam shumë i bindur që shkojnë bashkë të dyja dhe për atë arsye dhe e du futbolin shumë dhe kemi vendosë që ta drejtojmë këtë klub bashkë me Ragip Muratin. Dhe si përvlerësoni jo suksesin e klubit futbolistik Kosova këto në Shuri? Po është knatësi, unë e thash edhe pare patëm bisede dhe me kryetarin e klubit, zotri Arsimin, edhe me medjat e tjera, unë e thash që është knatësi, do me thonë, me ditë që në një shtetë të huj, do me thonë, që është Zvicra, me pas një ekip të tilë që garon tash në të hujën ligën e parë të Zvicrës, është diçka shumë e veçantë dhe është knatësi për gjithë shqiptarët, kur e dinë se e kemi një klub të tilë në Zvicër, apo... është një gjujtje në drejtim të portës dhe për pak gol. Shte rasti, po thuaj se maj miri, pas golit të shënuar nga penaltia për ekipin e juaj. Nga Gurazir, po. Zotri Përgjegjaj, ne të faleminderojmë për këto informata që na e dhatë për klubin e juaj, për përgatitjet, të themi, kështu ma relaksuese, si statë edhe ju vetë.
të ekipit juaj dhe shpresojmë se në sezonin arshëm do të keni sukses edhe më të mëdha se sa ato që i keni pas gjatë këti sezon. Edhe unë ju falenderoj për zamërësisht, ju falenderoj edhe që keni gjetë kohën që keni sot bashkë me ne dhe ta shohim edhe një ndeshje bashkë edhe t'i përkrahim të atë djemë që janë sot duke rritur. Falenderit shumë për ju dhe respekt. Falenderit. Është edhe një rast dhe gol. Është ky goli i dytë i ekipit të Ajvalis, rezultati offside apo? Po po, offside. Offside. Jemi në situatë shumë të vështirë, jo të volitshme për gjerim. Ne pa të mundësit vetëm të shohim golin në vend rjetit, po me gjitha të është offside. Rezultati jetë prapë 1-1. Shnosh janë dy ekipet shqiptare, kështu që s'është problem. Zotri Përqeqaj, të falim derit. Dhe... Falim derit edhe për juve shumë. Do të takomi në rastet të tjera, jo vetëm të futbolit, po dhe të aktiviteteve tjera. Ishte një rast i mirë i ekipit të Kosovës, po në Biport. Apo këtë dhe bëj portieri dhe për momentin, topi duhet të vijet dhe loj nga këndi. Po, nga ona djatë e fushës në drejtim të portierit të ekipit të Ajvalis. Atëherë e sa të vot bashkanëzitëm edhe njerë, po ky ndodhë futbolisti me numër 30, Alban Hodnjani, është një nga futbolistë më cilësorë, ndoshta do të përmendi edhe pak më herët Arsim Hyseni, kryetari. Pra, të shtunë e kaluar do të në turneun futbol të madh që është organizuar nga Unioni i futbolistëve të ashtut shqiptare këtu në Zvicër. Pra është zgjedhur një prej futbolistëve do të më të shkallë apo cilësor. Gjithashtu do të kujtoj se FC Kosova në turneun në atë turne do të zuri vendin e parë. Pra, ndërkohë, pa të rast do të marrë edhe informacion në shtesë ndihem me formacionin dhe numrat e futbolistëve të klubit futbolistik Hevalia. Do të kujtoj do se një prej futbolistëve. Bravo, ishte do më vetë do një gjë. Shumë e mirë, por nga kapiteni i skuadrës me numër 17. Pra shtyllës majt të portierit të ekipit të Kosovës. Besim unë kam problem për me ashtu do. Pra kujtoj do ky është me numër 17 kapiteni i skuadrës së klubit futbollistik Hajvalia Gzim Gashi. Ndërsa më parë ku shënuan do të nga gjuajtja e penaltis, pra kapiteni i skuadrës me numër 10 ishte Fillim Guraziu. Pra për klubin futbollistik Hajvalia, pra penaltin ekzekutoi do të futbollisti me numër 10 Fillim Guraziu. Besim ne përbojmë këngjërim edhe pse nuk është në nivelin e duhur që ishtë desh të jetë, po me gjitha të njeriu pas çdo punë e kryon edhe përvoja të reja dhe besoj se ereve tjera edhe ju edhe ne do të përgatitim i ma mirë dhe do të i bojmë gjërimet edhe ma kvalitative, po ndoshtë edhe komentimin do të bëjmë ma të mirë. Po shpresojmë ashtu do të edhe besoj që edhe shikusë ka me kuptim këtë drejtim për shkak se nuk kemi pas rast, si thamë, në fillim që të bëjmë një gjerim të tillë direkt, do të edhe të bëjmë komentimin, pasi që në futbolin profesionist janë vende të caktuara ku do të edhe ngjizimi, po do të edhe komentimi. Dhe për shkak rrethanave, kushteve, pra jemi të tillë sikur se jemi, po unë besoj edhe ky gjyrim do t'i bën mirë shikuesve tan, po gjithashtu do të edhe vetë televizionit diasporës. Po patjetër se ne e kemi si synim që të gjitha aktivitetet, jo vetëm ato sportive, por edhe kulturore, t'i gjirojmë e në rastat e veçanta, aty ku ne jepet mundësia edhe ndonjë transmitim për të drejtë për drejtë, po si shtash, çdo fillim i ka vështërsitë e veta e këto po na paraqiten edhe neve në fillim, po besoj se në të ardhmen edhe ne do të kompletohemi edhe si ekip
Ashtu është. Edhe si teknikisht përforcohemi, edhe pse mendoj se nuk jemi edhe. Jo. Ishte një rastimir apo? Ashtu do të ishte një kombinim nga ana e klubit futbollistik Evalia, pra do të që nga Mesi do të i fushës që fillojnë do të kombinojnë lojtarët do të pasuan në anën e djathtë dhe ky krosim që përfatkesisht u vlerësua do të në pozitë jo të përshtasëm, pra në offside. Pozitë është offside. Offside ashtu do të mirë po kombinimi që vlen të theksohet do të është me vete shumë i mirë. Pra këto janë ato rastet që faktikisht dallon futbolli do të cilësor, them profesionist nga ajo do të amator. Për ne do të si do të jetë do të është një përvojë shumë e mirë. Është një rast i mirë. Po gol. Ja. Gol. Ashtu. Sigur të nderuar, jemi në pozicion shumë të vështirë për ta lëvizur kamerën dhe besoj që kemi arrit ta regjistrojmë edhe shënimin e golit dytë e ekipit Kosova. Besim rezultati u ngrit në 2-1 në favor të ekipit Kosova. Ju ishit duke folur për profesionalizëm. Po. Në moment kur ishte duke u zhvilluar akcioni dhe u shënu gol. Ashtu. Çka do thotë kjo? Tash për këto janë ato aksionat të momentit dhe cilat do të krijohet shansa dhe lojtari me përgjësinë që ka do të shënuar do të zhvillon atë aksion. Ka shënuar gol. Dhe duke lavdruar pra mysafirët tani do të klubin futbolistik Hajvalia për aksionin që patën pak më herët dhe një kundërshtim do të ndodhi, pra klubi futbolistik Kosova krijoi hapësirën do të për shënuar dhe ky ishte do të futbolisti me numër 99 Jusuf Shala. Pra është një futbolist ku presmi faktikisht do të vitin e ardhshëm do të në këtë kampionat do të që do të vinë presmi shumë prej tij. Pra gjithashtu do të edhe sulmuesi tjetër që shënoi pak më herët nga penaltia. Pra dyt janë do të me vërtet disa si them futbollist tipik që nuk i duhet shumë hapësirë, janë shumë të shpejtë në start dhe mundësia që krijohet do të nuk mendojnë shumë. Pra më një herë këta do të e shfrytëzojnë maksimumin. Besim kur jemi të profesionalizmi i këtij rangu, do të thonë të ligës Kosovës, Superligës, ju në gjirin e juj, në ekipin e juj, si që tati keni edhe dy, ish lojtarë që kanë lujtur në për ekipe të Superligës e Kosovës? Po, njëri, fillimisht do të kurështar do të para, tani nuk jam i sigur, po them do të dikun rreth 5 vita, po ndështar edhe ma tepër, pra kjo është jeton me numër 3, do të në radhët e klubit futbollistik Kosova, jeton Jakupi, më pak ishte luajtur do të ne në Kosovë, pak para se të vi në Zvicër, kishte kaluar në Shqipëri, edhe ati kishte bërë një punë shumë të mirë, do të sukseshme, dhe pasi që e erdhe këtu në Zvicër, u angazhuar do në klubet ndryshme, dhe ne përvojnë e tina, duke pa do se ka mundësi me ndimu në klubin tonë, e angazhuam do të ne dhe tani do të ja, ky është do të ajë që jemi duke fortë për te, është një futbolist do shumë i qetë, ka një vizion, shtatë gjatë, tamon tipik ashtu futbolist që kemi nevoj. Gjithashtu do të futbolisti i dytë nga Superliga që është arë, është Adle Gashi, një futbolist shumë i njohë do të në Kosovë. Po, si t'ja shrojë. Po. Adle Gashi do të ka ardhë vitin e kaluar në Zvicër, është ambientuar, si them, disi, por në radhët e FC Kosovës, sidomos është përshtatur brenda një javës, do të shumë e kanë pranuar do të futbollistët tanë shumë mirë, por një përvojë e tij do të që kaluat në Kosovë do nuk do koment. Pra është edhe ky një futbollist shumë i mirë, sot luan do të në mbrojtje. Pra nuk është do të pozicioni i tij që kaluat në Kosovë, por do për shkak përvojës që ka do të si duke do të treneri Enver Osmani e ka vendosur do të në atë pjesë, pra për ndryshe do të kapiteni mungon sot do të është ndodhë në pushim dhe kë ka marë atë detyrë. Besim jemi përthuise në fond të pjesës së parës duke u zhvilluar minuta 25 të lojës, të shofim se a ka ndoni minut shtesë nga ana e shtarve të cilët do shte vlefsojnë se
Po e sa të është duke zhvilluar do të minuta 25 pa minutë dhe fundit të në kse ndeshje pjesës parë. Në fakt do të si masë regullave pas ekzekutimit të tre golave do të duhet të jetë dikon rreth një minuti do të minutë shtesë. Po me ndoj që ndoshta duhet logaritet edhe ato minutat e pushimit të cilat... Okay, për ndryshë do të pas kësaj do të skuat do të shkojnë 15 minuta në pushim. Pra do të kemë mundësit që të bisedojnë, të analizojnë do të ndeshën dhe një që kam pas dhe të shqyqojnë do të ti përmisionat të gabime eventualisht me ndo një ndrim të formacionit. Pra për momentin do të dy skuatët janë do të me vetet duke duajtur mendoj në nivelin e duhur, pra më tepër të kuptohemi do se ndoshta ai respekti që na ardhët këtu në Zvicër, ndoshta dy skuadrat nuk japin atë maksimum, që të mos do të klubit futbolistik Ajvalia, sepse prej tyre pritet më tepër. Janë fizikisht më të përgatitur nga trenerët, se sa do të klubit futbolistik Kosovën, po, për mbryshë do të edhe këta, nuk i kanë dhe prej do të ndeshit. Ja, tani do të vetëm se gjyqtari përfundoj do të pjesën e partë se ndeshit. Shikues të nderuar, është ky fundi i pjesës së parë gjatë kësaj kohe. Nuk kishim mundësi që ta komentojmë sa do kudar rjedhën e lojës me mungesë të dhënave elementare të emrave të lojtarëve. Po, kemi pas rastin që të bashkëbisedojmë me Besim Regjicin, antarin e kryesis, njëri ndër ata të cilët më së shumë ti që sa vite është duke dhënë për klubin Kosova e Cyrihit, Besimi po më thëtë se 20 vite, Besim thuj e lirisht dhe ju, sepse nuk është asë keqë, është mirë të dinë edhe bashkadhetarët, po edhe bashkombasitan në Kosovë se këtu ka njerëz të cilët sakrifikojnë edhe për sportin dhe për artin dhe për kulturën e diasporë. Besim, ne do të shfrytëzojmë rastin, të bëjmë disa xhirimet e publikut këtu që ta ilustrojmë edhe gjatë montimit të materialit të cilin jemi duke e realizuar këtu. Jam shumë në situatë të pavolitshme për me gjiru, sepse nuk po ka mundësi që televizija ashtu si që duhet, po tentoj që sa duku do t'i marrë disa pamje të bashkëkandidatarëve të cilët kanë ardhur këtu që ta përqedhin këtë deshje miqësore në mes të dy klubeve shqiptare, Ajvalis nga Ajvalia në Kosovë dhe klubit FC Kosova këtu në Qëri. Besim do të takohemi në fillim të pjesës dytë të kësaj ndeshje. Shikues të nderuar, jemi në pjesën e dytë të lojës miqësore në mes të FC Kosova Çuri dhe klubit futbolistik Ajvalia nga Ajvalia e Kosovës, antare e Superligës së Kosovës. Siç duket nga mesi i fushës, topi në lojë do të afusin lojtarët të Ajvalis, janë këtu dy lojtarët me numër 14 me numër 10, Fitim Guzaleu dhe Samir Zeneli. Ne qatë pjesës e parë kishim të lashët të dy fishtat, sepse pozicioni ku jemi vendosë është jashtë mase i pa përshtatëshën për ta bërë gjërimin e qëfar do lojnë deshje këtu. E në arën tjetër ishim edhe të hindikëpuar sa i përket materialit me të cilit do ta bënim komentimin e ndeshje si fjala është për listën e lojtarëve me emrat e tyre e që nuk patë mundësi që gjatë komentimit të përmendim ndonjë nga ta të cilet ishin pronsi të topit apo ishin ndonjë nga akteret e të ndonjë akcioni të zhvilluar gjatë 25 minutave të para.
Besim, jemi tani në pjesën e dytë. Kemi mundësin që pak më tepër të di më tepër për lojtarët, sepse këtu na kanë ofru organizatorët listën e lojtarëve. Besoj se edhe ju e keni një të tillë, së bashku do të mund të komentojmë, duke i përmendur edhe aktorët e kësaj ndeshje. Po, e sat, pra ja kemi bosh në shikusve të ndo që ti informojnë do të simbas radhites apo simbas numrave, pra dua ti njoftoj se në port në klubin futbolistik Hevalia, ndodh me numër 12 Ilir Avdyli. Ta përcjellim njëherë këtë aksion, po? Është një gjujtje shumë e mirë dhe topi në duart e portierit të Hajvalis Ilir Avdyli, apo? Jo, do të edhe një të kujtojmë, pra, skuadra FC Kosovës luan ndodh me të bardhë sot, për ndryshe, ngjyrat e klubit janë ngjyrat kuqezi, që zakonisht në ndeshje që zhvillojmë në shtëpi, ne luajmë... Jemi duke folur për... Klubin futbollistik Kosovë. Kosova. Ndërsa, skuadra Hajvalis, pra, sot luan ndodh me ngjyrat të kaltërta. Pra pak më herët do të kishin shansën shumë të mirë skuadra e Valies, pra për mes gjujtis e lirë, por si duke do të topi nuk deshi do të hy në rjetën e klubit të futbollistik Kosova. Pra, po vazhdoj atëherë për shikuesit tanë të prezentoj skuadrën e klubit të futbollistik Hevalia me numër 13 Liridon Leci, me numër 17. I cili momentalisht e posedon edhe topin. Gjithashtu, po. Është deri te lojtari numër me numër 10, është fitim Gurzaliu. Ashtu. Pra ishte do të dhe... Topi i merret nga lojtari me numër 6 dhe si duket është një goditje dënimit në temjet të ekipit të Kosovës. Pra ky do të me numër 6 është Gökhan Berisha, një futbollist 76 i cili do të kontrollon topin, është mesfushor. Është një futbolist i qetë. Pra tani do të janë skuadra e Valis, cila zotron topin dhe kishte mundësi do që të krijoj një situatë për të shënuar, po ja që unë dhe pris kjo iniciativë e tyre nga skuadra e klubit të Bëzdi Kosova, po gjithësisht mbrojtja e klubit. Besim me siguri se edhe e Valia do të bënë përpjekje spaku që ta barazoj rezultatin, sepse këtë thuhet, sepse jo në loj misore, se cili ka dëshirë që ta fitoj lojen. Po, ja, kjo ishte dhe me dhe një aksion shumë i mirë. Jam pozit shumë të keqë, gati sa u rezova besim nga kjo pozit të cilën jam vendos dhe... Pra, ishte dhe një aksion i cili dhe për mes mbrojtësit. Fatmirësisht, prap jam situatë që moj të vazhdoj të bëj gjërimin e kësaj ndeshe. Besim kishme qenë mirë, me qenë se tani ma ky projekt edhe filloj të zbatohet në praktik, edhe pse ndoshta me mungesa të theksuara, po duhet që në të ardhmen kjetë parasysh dhe të bëhet një vendi posaçëm aty ku mund të vendoset kamera edhe shtafi tjetër për qelës, jo vetëm një kamerë, po dy, së paku, që gjërimet të jenë ma kvalitative dhe kështu që të merren detale ma të shumë të gjatë të zhvillimit të ndeshjes. Po, sigurisht se e satë pra kemi këtu do të edhe kryetanë edhe kryesinë, cilë do të i ka vërejt këto vështësi që sot janë paracitur për të bërë një gjerim të mirë film të ndeshës, pra besoj që do të tarë një pasë që kemi hyrë, do një rang më lartë, do një ligën e parë, pra janë edhe detyrat që në presin do të treja, që nuk i kemi pasë me para, dhe... Au, ishte kjo një ndërhyrje shumë e rëzikshme, pra kjo ishte nuk ishte e nevojshme që të ndërhyrët me numër 13, Liridon Leci, i cili do me vërtet, nuk ishte nevoj do të ndërhyrë në këtë mënyrë, në këtë mënyrë, pra, por nga njëherë janë ato emisionet. Kjo është ajo besim që pashune ma herët se
çdo ekip pa marr parasysh ajo në lojë miqësore dëshirojnë që lojën ta kthejnë favor të tyre, ta shënojnë edhe ato në regjistrin e fitoreve të tyre, po besoj se nuk do të ketë ndonjë ndërhyrje që nuk ju ka hije lojtarëve sa për të dhënë hije të keqe kësaj lojë miqësore. Po, e satë, unë në këtë përvojën time që kam krijuar, po të ishte tani do të 21 vite me FC Kosovën, po kam luajtur edhe futboll në herët, po mund të them do që një futbolistit nuk i mjafton që të dita, nuk i mjafton vetëm se dita udhëhesh topin, ose ta ndal topin, ose ta pasoj topin. Për mua unë e vlerësoj do një sportist, apo futbolist, atëherë kur me të vërtet është një sportist i kulturuar, i cili do të pranon humbjen, i cili do të din ta gëzoj edhe fitoren, po sidomos do në ato momente kur janë emocionale, pra kur ka lëndime, duhet të balafaqohet me realitetin, se është vetëm se një sport dhe emocionet duhet t'i kontrolloj. Pra duhet t'jen gjendet t'i kontrolloj emocionet, e jo emocionet do t'a kontrolloj lojtarin. Pra ta dirigjojnë atë mënyrë që tani ta shprejat më lefin, ndaj topit, ndaj kundështarin, ndaj referin, ndaj gjithë aty në personet që janë transeshëm për të ekzistu një klub apo një skuadër. Besim në kalevis kamera duhet sa do vakta regullojmë gjatë asaj situatet e vështirë që isha duke e këtyrë kamera në drejtim të topit. Ja, ishte një me të vërtet një kombinim shumë i mirë nga mesi i fushës, kjo ishte do të kapiteni Mikel Lazri. Se tani e kemi në libel ashtu si që duhet kamerën. Besim është shumë rëndësi se duhet të kjetë kujdes, mos të lëndon lojtarë, sepse kapaciteti i lojtarëve për këto ligat më të lartë nuk është ashtu si që dëshirojnë, pra ndaj që do lëndim do të ishte një handicap për të dy skuadrat. Unë mendoj do se ne ma heret bisedum edhe me dy kryetarë të këture dy klubeve që përshvillojnë këndeshje misore. Këtu afere kemi edhe kryetarin e unionit klubeve shqiptare në Zvicër. Union një ri i cili këto dite ka festu edhe një vjetorin me një sukses, me një organizim të parë që jo zhvillu javën e kalume, ku jënë bajtë garat e kupës e Kosovës për Zvicër. E kemi këtu zotrin Skender Faqi, kryetarin e unionit. Zotri Faqi, ju javën e kaluar e keni mbajtë garën e kupës e unionit të futbolit shqiptar në Zvicër. A më të në thuni se që keni kaluar me qenë se ka qenë herë e parë që i keni zhvillu këto gara? Po, përshëndetje për juve dhe për shikus të juaj. Unioni Klubit Futbolit Shqiptar në Zvicër është themeluar me 15 nëntor vitin 2014 me vullnetin dhe dëshirën e klubeve të futbolit shqiptar të cilët janë në Zvicër. Ne me 27 qershor, pra shtunën e kaluar, kemi pasur e turnirën e parë, respektive turnirën e kupës, e cilë është bajtur në Hudvill të kanton Bernit, dhe është mbajtur në nivel jashtëzakonisht të mirë, dhe është mirëpritur nga të gjitha klubet, dhe fitues pra i këtij klubi kupës së Unionit është pra FC Kosova, e cila sot tash është duke zhvilluar lojën miqësore kundër Hajvalis. Si ishte, sa në vërtet ishte numri i ekipeve të cilat morën pjesë në këtë gardhe, cili është niveli i garave në të cilat morën pjesë ata në Ligat Gjermane? Në turnirën e kupës të Unionit 2015 kanë marrë pjesë gjithsej 17 ekipe, respektivisht klube, dhe niveli është i njëjtë sikur në Federatës të Futboll Gjermanisë Shqiptare të cilat luajnë atje. Ishte një rast i mirë ky i ekipit Ajvalis, po rezultati pra mbeti 2-1 për neve, për FC Kosovën. Po, për momentin është rezultati 2-1, po e favor toni. E ndërprem
bisedën me ju, sepse na u duk që ishte një akcion i mirë dhe javleti që ta përcjellim deri në fund, se kishte edhe gjasa që topi të hynte edhe në rrjetën e portierit të Kosovës. Po edhe gjatë kësaj kupe që u zhvillun, u shprehen mendimet pozitive për nivelin e garave dhe lojen ferë që kanë zhvillu këto ekipe? Po, naturisht, të gjitha klubet e cilë participuan në turnire në kupës janë ndonë me dëvëtet knaqë me organizime dhe cilësin, naturisht edhe me lojen dhe korekcin të cilën kanë zhvillu lojtarët. Ka qenë me dëvëtet në nivel, disiplina ka qenë absolut, nivel jem shumë knaqën qoftë nga aspekt organizativ, naturisht edhe nga lojtarët të cilët performuan dhe treguan cilësi, kulturë dhe disiplinë në sport, respektivisht në futbol. Tani e keni edhe një sfidë të shtundën arshme apo të djelen arshme, do të zhvillohet edhe ndeshja eliminatore në mes të fitusit të kupës së Gjermanisë dhe klubit FC Kosova e Qeruit, e cila u shpall fituse e kësaj kupe, e këtij turniri këtu në Zvicër. Sa jeni të përgatitur dhe a do të keni vështirësi, a do të paraqetë kjo një sfidë sa i përket sepse konkurenca do të jetë e dy themi federatave shqiptare të dy shteteve ku numri shqiptarëve dhe i klubeve shqiptarë është më i madhi në shtetet evropiane. Nëse më lejohet pak të lidhem në pyetjen pak më herët, natyrisht konkurenca ka qenë nivel, të gjithë kanë kandiduar të gjitha ekipet. Dhe tash pra atë të kthejmë pyetjes suaj, pra Unioni respektive do të mbahet Unioni federata që është organizuar nga Unionit do të mbahet me 5 korrik 2015 pra të dilën e ashme në ora 15:30. Pra për herë të parë luhet në këtë nivel. Më thonë dy federata për momentin janë të formuar në diaspor, ajo federata futbolit shqiptar në Gjermani dhe natyrisht Unioni klubit futbolit shqiptar në Kosovë. Me fituesin e kësaj të cilët që mendojmë edhe një pretendent kryesor të fituesit se ishte në rast i mirë zotri Faqi, po ju ndërprej edhe një herë, por prapë se prapë një të rezultati 2-1, prapë se datë një fërë. Po, rezultati me gjithat është 2-1 në favor të Kosovës Qyrihut. Po, zotri Faqi, që ka mendoni? Ju keni qenë prezent gjatë gjithë kohës aty, keni përcjellë edhe lojnat e ekipit fitus në Gjermani. Që ka mendoni, kush do tjetë fituesi kësaj gare si pas jush? Edhe klubet e futbolit shqiptar në Gjermani me të vërtetë kanë treguar një kulturë, disiplinë dhe profesionalizëm në futbol, por natyrisht edhe klubet e tona, të cilët në nëmbrellën Unionit janë në vërtetë futbolerë të cilët kanë kulturë, kanë traditë dhe profesionalizëm. Unë jam i sigurt që FC Kosova me profesionalizmin dhe me punën e saj që ka treguar deri më tash do të jetë sigurisht fitues e diasporës 2015, që pastaj presim që të mbahet loja në Prishtinë, pra në këtë rast me Kronikën e Kosovës, pasi që është ajo fitues e Kupës së Kosovës, dhe mandej presim me marrëveshjen e kombëtarës që të mbahet në 28 nëntor në Vlorë, pra me fituesin e Kupës së Kombëtarës. Zotri Faqi, të falenderojmë për këto informacione dhe dëshirojmë që ndeshja e radhës të cilën jeni ju një koçirë do të rjedhë mirë dhe kush do të fitoj është në të mirën e sportit në diaspor. Faleminderit shumë. Faleminderit juve dhe ju uroj sukses dhe punë të mbarë mirë pashë. Besim ne tentum që sa do pak të marim informacione dhe nga kryetari Unionit e futbolistëve shqiptarë këtu në Zvicër rreth zhvillimit të kupës. Kujdes. Ndodhi edhe kjo, por besoj se nuk e ka dëmtu kamerën, nuk e dim se çfarë foti kemi sot.
Njëherë ishim rrezik që të rrezohemi nga kjo skele e improvisuar këtu. Tani na goditi edhe topi, po shpresoj se do t'ja dalim deri në fund, besim. shpresoj me do të ishte do të një moment do të i pakancëm prapër ty, do të vijë në atë pozitë lart atje, do të po edhe topi që kishte mundësi do ta dëmtoj kamerën. Pra janë këtu ato kushtet e cilat duhet parapor, pra për në tarmën, sidomos për nga klubi futbolistik Kosova, pra në kërkesat që duhet të drejtohen lidhjes futbolistike që janë përgjegjës për fushën, pra ato duhet na sigurojnë edhe vendin e përshtatshëm për xhirimin ose do për komentimin e ndeshjes. Pra kjo mënyrë do të kemi improvizuar sot, më kujton do në një ndeshje do të në fillim pas luftës në Kosovë atje, kur filluan do të transmitimet e ndeshjeve në Kosovë dhe ata kishtë në vështësit të ngjajshme. Pra dhe sot do dhe pse jemi këtu në Zvicër, pra kjo me të tjetë ishte një quajtje shumë e foreshme. Nuk është gola, po? Nuk ishte gol, ishte gjujtje shumë e mire, cila do të portier në momentin e fundit e dëboj do të jashtë, do të mipo, topi shkoj do të në shtyllën horizontale, kështu që gjujtje ishte do të nga futbolisti i Hajvalis Shpërtim Babaj me numër 20. Pa ishte një gjujtje me vete shumë precize do të dëforeshme. Nga pozicioni që jemi duke bërë regjistrimin, na u dukë se me gjitha të topi hyri në port, po rezultati mbetet prap 2-1 në favor të Kosovës Syrihut. Besim rezultatet e klubit Kosova me sigurisht e pandimin e sponsorve dhe aktivistve vështirë se do të këshin arrit në këtë nivelin të cilin është sot. Po, në afërsit e jujin e kemi edhe njërin nga... Pra, do të mundohë pak më heret e satë që të siguroj do të njës nga sponsorit që kanë qenë më heret do të që kanë lutë një rol shumë të rëndësishëm, por do të ata nuk ishin... Une me gjitha të deshta të them se këtu afer juve e keni ndërin dhe aktivistët e klubit Kosova i cili ka dhënë shumë që nga fillimi i këti klubi, atëhere kur është dashtë masë shumëti që bashkadhetarët e organizon dhe ta formojnë një klub ashtu si që duhet. E sa duhet do të që prezentoj, kam një bashkë futbolist timin, është nga Kosova, i cili do të në fillim kur është themeluar klubi futbolistik, ose të më mje do të në fazën e parë që bizedonin për themelime një klubi futbolistik shqiptar në Cëri, pra ishte do të një prej atyre futbolistëve do të kyç, ose të do të një prej atyre talente që dëshmoj do të edhe sjedik FC Kosovën në për liga më të lartë në atë kohë. Pra bëhet fjalë do për Ramiz Selmanin, i cili ishte një prej sulmuesve tipik dhe sigurisht ndoshta për ata gjeneratën në Kosovë do pak më të vjetër që kanë luajtur, pra këtë fillimisht ka marrë ka bërë karrierë në klubin futbollistik Gjilanit në atë kohë, do të edhe kështu që do të t'ja japë rastin atij, do të edhe të tregoj për përvojën e tij, do të fillimisht do të në klubin futbollistik Kosova dhe pastaj do të ndoshta edhe mendimin se si e shef sot këtë gjeneratë të re që luan futboll sot, çfarë mund të komentoj. Pra, ta kaloj do të Ramiz Selman, do të futbolistin, ish futbolistin e klubit futbolistik Kosova të Syri. Deri sa ta kalon i lidhen të Ramizi, atje në fush, loja është ndërprej, është një goditje e lidh, topi është në temiren e klubit futbolistik FC Kosova. Përgatitet një gjujtje e lirë nga distanca, po do të jetë kjo një kombinim në mes të fushës. Zotri Ramiz, si e shini ju ekipin Kosova pas atyre viteve që keni dhe një kontribut të madhë në krijimin, por edhe në formësimin e këti klubi të themi i cili është edhe si ambleme shqiptarve këtu në qëritë të Zvicrës.
Faleminderit Sporti për ftesën që më bëhet. Unë ekipin e FC Kosovës sot e shoh këtë diçka ndryshe. Organizimi është shumë mirë profesionale, kualiteti është njështu i mirë, por kisha me cekë se edhe vitet kur është bo themeli i këti ekipi ka qenë njështu interesimi shumë i madhi i shqiptarve, njështu dhe kualiteti, por kupto që atëre ka qenë diçka pak më ndryshe nga asociacionet e zisranëve, do thot na kanë pa me një syket diçka tjetër, i oda shumë me punu, shumë me kontribu, sin kualitet, sin kultur, sin gjitha aspektet. E sot, poshte shumë në të mirë pozitive të rinis shqiptare. FC Kosova sot është një ekip shumë i organizum, shumë kualitativ, edhe kisha me uru vetëm sene pozitive. Zotri Ramizio, si çdo bashkëdhëtor tjetër që zakonisht këtu të bon shumë, ne patëm rastin që dhe gjatë pushimit ti regjistroj me kamerën tonë, është një numër shumë i madhë, për thuj se mbi 1000 bashkëdhëtor janë prezent këtu, edhe ju jeni vazhdimisht në përqjellje, ju bën kjo kënaqësi? Po, natyrisht është kënaqësi shumë e madhe, kur ti shqip gjitha bashkëdhëtor, dhe normal që kontributi i djemve tonë është normal që e kanë atë volnetën, atë vëvrullin shumë. Një rast i mirë, Ramiz, me falë që ju ndëpreva, por ishte një rast i mirë për që nuar gol, por edhe kë ishte jashtë portës portierit të Kosovës, Enis Lugaqiv. Nuk po di ajo mi sakt me këta emra, sepse edhe lista që ne u ka dërzu nuk është në bazë të numrave të cilat futbolistët i kanë në fanelat e tyre. Por Amis, vazhdoni se ju ndërpreva. Nuk është lehtë që të bëhen të një numër kaq i madh i shikuesve për të përqjell këto ndeshje futbolistike. Po, me që dhe të suksesi i klubit, i punës, i antarve dhe i aktivistve ka arrit që ti të boj ka shumë bashkëdhëtar. Po, ashtu edhe unë e mendoj, organizimi është aq i mirë dhe djemë aq te përpunojnë. Po, ishte një rast shumë i mirë për shënim dhe për ta barazuar rezultatin në 2-2, por portieri ishte në vërtet për ta arritu rezultatin e 3-1, por portieri ishte në vend dhe evitoj atë në të keqen. Nuk do t'ju vinte mirë lojtarve të Ajvalis që ta mërin edhe golin e tret. Shtu mbetet që ndoshta Ajvalia deri në fund të kësa ndeshje që kanë betur edhe parafërsisht 22 minuta do të arrinë që ta barazojnë rezultatin në të kundër të nësi që poshifet Kosova është duke të nduar që ta shtoj rezultatin edhe në 3, do shtave në ma shumë. Zotri Ramiz, ta përfundojnë mendimin e juj lidhur me numrin e spektatorve, të bashkëdhëtarve të cilët vinë çdo javë për ta përqjellur ekipin futbolistik Kosova. Po, sot është një lojë miqësore me një ekip të Kosovës e Superligës, ku janë të burë mbi 1500 shikues, po çdo lojë ku luan FC Kosova vendas, po edhe musafir thuj se njëtit mësaf, shikus i kemi vazhdimisht. Interesimi është shumë i madhë, edhe ma mërmenja që edhe këtë ligë që mi danë ligën e parë, kemi me pas sukseset tona, me punë, arrihen gjitha. Falendit për... Shikus të ndërruar... është një përpjekje
por e pas suksesme i klubit futbolistik Kosova për ta ngritur rezultatin e 3-1, besim kjo po del disi se klubi bravo, bravo beqe pa te rezultati u barazune 2-2 ishte situata e njejtë si kur në shënimin e golit e par kur FC-ja Ivalia ishte vërtet kishte rastin e 100% nuk shënoi në të kundërtën me një kundërsul. Po, ishte me vërtet. FC Kosova shënoi golin e parë, arriti avantazhin me 1-0, tani e njëjta situatë besim. Po, deshta do ta komentoj, pra ishte do të prej mesit fushës kjo, ky pasim shumë shumë i bukur dhe këtu janë ato finesse të cilat duhet dallohen do të mes klubit profesional do të dhe klubit jo profesional. Pra nuk i duhet shumë që një futbolist i cili do ka talent, ka vizion, pra e shef bashkëlidhjen e vet do të e gjen hapësirën do të edhe më një herë pason në atë vend ku duhet do të edhe përmes kësaj gjujtë që kishim nga mesi fushës kaloi do topi deri tek shkëlqim Pacolli me numër 23 i cili pati rastin dhe e konkretizoi do të me gol. Pra tani ndodhet minuta 72. Pra rezultati është i barabart 2-2. Besim kjo i bje se FC Kosova në këtë ligën e parë regionale të Zvicrës nuk do ta ketë letë, sepse aty do të ketë ekipe që me siguri jon, do të jenë të rangu të Ajvalis, po ndoshta dhe matë përgaditura. Po pikrisht, kjo është një loj do që i konvenon më tepër do të klubi futbolistik Kosova Qyriut, se sa do të Hevalis. Pra, Hevalia është një skuadrë që ka përvojë do të me vite, tani do të në Superligën e Kosovës, dhe atje do të me vete duar, do të një futbol pak më ndryshë, se sa do të ne që kemi pas deri tani, do të përjetojmë kë në Qyri. Ndërsa, klubin futbolistik Kosova, pasi që e pret një, se them, një ligë pak më lartë, më e fort, pra atëherë do të kjo ishte do të një mundësi më e mirë që ti vlerësojnë ato aftësitë e tyre të këtyre futbollistëve që kemi tani mendalisht edhe për të parë do se çka i duhet FC Kosovës për të ndryshuar do të edhe për të përmirësuar është një aksion besim pra, i ja. Ajvalis të shohim se pra është një korner i cili do të është një gjykë nga Kande e dëboj lojtari Jeton Jakupi lojtari i klubit futbollistik Kosova Qyriut pra Ajvalia krijoi një shans apo një rast të mirë për shënua, por në momentin e fundit do të arriti Jeton Jakupi ta dëboj topin. Është duke u zhvilluar minuti 74 të ndeshjes. Dhe ja, një gabim portierit. Një gol. Ishte ky lojtari me numër 13. Ashtu. Lojtari do të me numër 13, Liridon Leci. Liridon Leci, i cili me kokë shënoi golin e tretë dhe Ajvalia kaloi në avantaj me rezultat 3-2. Ashtu. Në dhe të jeti ishtu një gabim. Këtu ishim të ato momente të profesionalizmit në situatat të caktuara din të shfrytëzojnë rastin dhe të adenojnë kundërshtari. Ashtu. Pra është një përvojë do të jo e mire e portierit i cili do të në fakt ky portieri i që sot ndodhë në portën e klubit futbollistik Kosova Qyriut. Pra është portieri i dytë i skuadrës së dytë. Pra portieri i pari cili do të ka një përvojë, një bagazh të madh i cili ka luaj të do të në ligat italiane, është një italian që vitin e kaluar është kryqës të ne, po për fatë kesh ka pasë do të një lëndim krau, dhe është do është të aperoj, atë do të sot nuk ka mundësi do të jetë në formacion e klubit futbollistik Kosova, për ndryshe do të ishte sot më ndryshe do të e gjithë organizimi i lojës. Pra, gabimi pak më parë që e bërë portieri, i cili do të vend të grushtoj topin, dhe të dëboj jashta, e 16-it, a i do të tentoj të kapë dhe kështu që i ku topi do të, ose nuk pas mundësi të kapë topin, në sa ku ndështari e shfrytëzoj për mrekulli atë gabim të portierit. Besim edhe njerëm do të bëj me dje shikuze, sepse jemi duke e gjiruar lojen, po jemi edhe duke bashkë komentuar, është një situatë e vështirë, po kushtet janë të tila të cilat na diktojnë edhe neve këtu në diasporë, që
tivem ponte de sista. Po. Do shta edhe ata do të kenë mirë kuptimin, sepse është dëshira jone madhe për të pasqyruar diçka, për të pasqyruar sportin e diasporës, për të pasqyruar aktivitetet e bashkëdhetarve, e besoj se me kohën edhe çdo gjë do të bije në vend dhe edhe gjërimet, po dhe pasqyrimet tjera që do t'i bëjmë, edhe përgatitjet këtu për të xhiruar do të jenë më të favorshme dhe do të avancohemi në këtë drejtim. E sa të mund të përgëzoj për shkallësitë tua ku me të vërtetë jeni në pozicion shumë të papërshtatshme për xhiru do të ketë këtë ndeshje ose për ta kapë më mirë me Kamedo këto ngjarje apo do të aksionet që po janë duke zhvilluar. Pra unë e kam më lehtë sepse jam dohet në tokë, ndërsa ti ndodhesh dohet në pjesën atë e improvizuar. Shpesoj që kemi mundësi deri në fund do të bëjmë gjerimin ashtu se si ka hije. Po me qëtë atë ne do të tentojmë dhe nuk do të hezitojmë. Unë e thashe dhe më herët, besoj që dhe publiku dhe shikusi do të na mirë kuptoj për përpjekje tona të cilat jemi duke i bërë për të pasqyruar diçka, sepse diaspora tani është bërë një faktor i rëndësishëm në të gjitha sferat, duke përfshi edhe sportin, kulturën, artin, dhe për atë arsye televizioni diaspora ja ka qitë si detyrë vetës që me mundësi që i ka, po edhe duke kërkuar që këtë përkrahjen nga të gjitha ta që mund të përkrahjen të ti prezentoj sukseset e bashkëdhetarëve. Po, në fakt do të duhet diçka të përmendim, do të te klubi i futbollit të Kosovës, kohët e fundit kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar imazhi. Po shpresojmë do të që edhe tani do të me këto lëvizje që janë bërë kohët e fundit, pra edhe tek ju kanë ndikuar pozitivisht. Do të mediat, konkretisht edhe tek ju do të si televizion diaspora që ka do të si synim apo si detyrë kyçe që përmes kamerave do të ta afirmojnë sportin, kulturën tonë, po gjithashtu do të edhe të kemi mundësi që përmes kamerave tuaja do të bashkëdhetarëve që ndodhen në Kosovë, në Maqedoni apo edhe Maltëzi, në Shqipëri, pse jo. Pra të dëshmojnë do se edhe ne dim të organizojmë, dim do të dëshmojnë kulturë, sport. Pra kjo është synimi jonë, do fillimisht kur ne do si grup apo mërgjimtar që kemi qenë këtu, ka qenë do të ajo synimi se çka të bëjmë do që ne të dëshmojmë të vendas, të Zvicën, çka mund të dëshmojmë atë si produkt tonin, që janë pozitive. Edhe pikrisht kjo ka qenë ajo synimi që ne organizuam, krijuam do të klubin, them siguruam fushën, fillimisht do të fondin, siguruam sponsorët tanë, fillimisht do të që kanë qenë të shumë të nevojshëm, edhe i falenderoj gjithë tani, do nuk duat i përmendin me emre sepse janë shumë, dhe ndoshta do të nuk mundëm të njërin me përmendur se kam haruar, për ata syje, unë edhe them do të që në emën të klubit, në emën tim personal që më kam përkrahë gjithë, deri në këto momente, pra edhe vetë klubin, pra i falenderoj për zemësisht. Besoj se sot këtu ku jemi do të është mënyra më e mirë që do të ja kemi këty atyre. Pra, nuk i kemi zhgënjy as shikuesit tanë që i kemi, as sponsorët të cilët kanë investu do të tollat të majme, të cilët nuk fitohen letë e dim ne atë, por besoj që do të ja kemi arrit qëllimin së bashku. Besim kërë jemi të kushtet, do të theksuar se në fushën ku FC Kosova i lun lojt e veta, është një fushë mrekullueshme, është një teren shumë i përshtatshëm për të luajtur lojën e futbollit, po është edhe detali më i rëndësishëm ajo i shikuesve, sepse shumë pak ekipe në Kosovë mund ta kenë kënaqësinë të kenë një numër kaq të madh të shikuesve gjatë lojrave të tyre. Po, e sat nëse flasim në ato dimensione dhe të profesionali. Pra, në Kosovë, faktikisht, ka fusha të mira.
nuk mund të them do që nuk ka. Po do të vetë pozita gjeografike që ndodhë Kosovë atje, dhe temperaturat e lara është shumë vështirë të mbahet një fushë. Pra, kostoja është shumë e lartë. Pra ndaj do të nuk është letë me ndërtu, po është vështirë me mbajtë. Atë që e bënë, se edhepse investimet që bënë, janë marramendëse. Pra këtu, Zvicra është shtetë me vite, do të edhe çdo qytet investon miliona që të ketë një fushë të tillë. Pra falë që e pam pak ma herë dhe pasë të filloj dhe ndeshja. Besim do të ndërpresë u bo një ndrem, nga loja dhe lojtari me numër 21, Sadik, Shpëtim Sadiku, Ndërsa, dhe hyri në loj, lojtari me numër 18 është Luzim Rina. Jo, faktikisht do të ka qenë Luzim Rina, po do të ajë momentalisht nuk ndohë në formacion, pra është një futbolist i ri, do të 16 veçar, Ala Baku. Me numër 18. Me numër 18, ashtu. Pra, si duke do treneri ka vendosë që sot të aprovoj këtë futbolist të ri, për ndryshe... Neve këtu në si pas listë zyrtare, në kardë emri Luzim Rina me numër 18. Jo këto detalet të cilat në këto raste nuk në qojnë asë shumë pesh, ashtu. Sa e ka peshen vetë ndeshja që po zhvillohet këtu në mes të këtore dy ekipeve. Ashtu është, pra si e thamë do të në fedim mështë i pasëris më një dhe tjallë, mungon shumë në sene do të cilat do të gjatë gjerimeve tila, do të kemë informacionet mjaftushme, pra si duket trenerët apo personë përgjeste cilë do të nasjelë në listën do të edhe tek spikeri edhe tek ne do si komendator, pra këto ishën munges, dhe për atë arsye do të nuk kemë mundësi të themi do se ky futbolist është në këtë moment. Pra, mund të them do të nga përvoja, po të them do të pasi që e njof prindin e këti djarit, a i ka qenë do një nga futbolistët që ka luetur në FC Kosovë më parë, dhe tani do të e ka kysh djarin e ti do të Ala Baku, kam bjemi në Ala Baku, do të edhe, kështu që, po shpresojmë që do të herave tjera t'jemi ma të pregaditur në dhe të kemi mundësi që edhe shikusit të ndo t'i informojnë ma të detalë. Besim, kanë betë parafërsisht edhe 7 minuta dheri në fund të Ashtu. Takimit. Rezultati tani është në favor të ekipit Evalia me rezultat 3-2. Po, Shka me ndoni ju, si është duke po, zhvilluar, dhe me thënë, situata në këtë ndeshjeve. Shka me ndoni, dheri në fund, shka do të ndonë? Shumë e volitshme do përqenua nga skuadra e klubit futbolistik Evalia, pra ishte ky futbolisti me numër 10 i cili është kundërsul tani në anën e kundërt. Ky është Valdrin Aliaj, i cili do të humbi topin, pra pranoi do të eci me top bukur, por momentin e duar do të humbi. Dhe tani do të një kundërsul nga skuadra e Valis. Pra pak më herët ishte po njëti, tani do të ky futbolist i cili ka tani topin, pat rast për shënimi, por kjo është fitore me numër 10 është Fitim Guraziu. Fitim Guraziu. Është gjujtje nga vija. Vërtet është venja e topit në loj nga vija në soret. Ekzekutimin e bën lojtari me numër 13 Liridon Leci. Pra lendo të theksohet se trenerët kanë zgjedhur sot do të numër më të madh do të rezervistëve që mund të kryqin në ndeshje. Tani besim është edhe në ndrim, në po. Loj hynë një lojtari ekipit e Valia, ndëse nga loja del lojtari me numër 18. Azim Ahmeti. Ahmeti. Ndëse në loj do të ka hyrë do të futbolisti me numër 19, dhe ky është Jetlir Leci. Pra nga klubi futbolistik i Hajvalis. Po, Jetlir Leci, sepse me nuk pata mësi që ta numrin e ti në fanet. Ja tani të është dohet futbolisti cili posa hyri ndohet në fush, duket është një futbolist në mosh të ri, ku sigurisht skuadra apo trenerit dëshiron do të provoj do të aftësit e ti, ose të testoj, në mirë them. Dhe tani do të vërjet... Tani kryesisht besim është duke zhvilluar në mesin e fushës loja, por, të dy ekipet thuja se ma nuk e kanë atë forcen për të vë diçka më tepër, për të ndryshuar rezultatin.
Po, ai valia po din më tepër të kombinoj apo e ka atë shkatësin që në fund të lojës, ka fundi lojës po. Të arruan rezultatin të cilin e ka në favor të vetin? Ja, kjo është do të një rast cili do të kishte mundësi pak ma konkretisht të realizoj këtë se tëmë rast shënimi, por ja që do të lutar me numër 13 deshti ta provoj do të këtë pozit që kishte për të shënuar. Ta një është një rvajtje nga anë e majt për të po. Dërguar topin e port, por drejt në duar të portierit të ekipit të Ajvalis. Ilir Avdyli, po. Pak më erët përmendë do të zhvillimin e lojës. Duat t'i kujtoj do se edhe njëherë se futbolistët e FC Kosovës futbolin e bëjnë do si tem për qef dhe kanë do si pasion, mos a them do si profesion. Pasi që do gjithë këta kanë punuar deri në ora 15. Do thotë ndesha ka fillua në ora 19:30, do nuk kanë pasë edhe kohë të mjaftushme, do me njerë pas punës janë ka marë rrugën do për të arë këtu. Pra vrejt ose kanë punuar, janë lodhur dhe është një përparësi do të për skuadrën e Avalis. Ishte kë... Pra, kjo është do të ajdalim, do që mund më thonë. Një tentim besim për të dërguar topin në gol nga ana e lojtarëve të Avalis, po vetëm është një rrëdhënie e topit nga ana e djathtë e këndit. Ashtu. Rivenje nga këndi. Gjuajtjen do nga këndi do të ardoj do lojtari me numër 2 do kjo është shpat ta paku. Do të shofmi nuk ishtë do të debot, ajo, debot, do topi nga mbrojtja e Kosovës. Tani mund të jetë më shpejt, do një kundërsun të shofim është një pasim i bukur. Shumë i bukur, po ja, do të Adrina Mija, ishte i ngatë, ishte shumë i ngatë, lojtari me numër 20 i Kosova, kjo është Valdrim Avdija. Po, sa si duket ujitja e fushës e ka bërë vetën, do të pak para se të filloj ndeshja, pra është ujitë shumë, dhe kjo do të shmonë tani, do se futbolistët duhet të jenë të përgatitur në çdo moment. Besim, si që duke të gjithë gjë ka marrë fund, sepse është duke u zhvilluar minuti i 98 i ndeshjes, kanë betur ma pak se 2 minuta deri në fund të lojes. Ashtu. Dhe është shumë e vështirë që mund të ndryshohet rezultati, po me gjithë të të nuk di dot futbolli faktikisht deri në fyshtrimin e fundit të referit gjithçka mund të ndodhë. Ja tani do. Do të skej do portieri. Dhe voj topin do nga pjesa e Ajvalis do në pjesën e Kulturës së Kosovës Cyril. Pra, kjo është do një futbolist i cili po sa hyri do në fush, kjo është Dorim Kanziba me numër 22. Pra në radhët e është një vendje nga vijançore e topit në loj në të mirë të ekipit Ajvalis, si që duket topin në loj do të arriven lojtare me numër 13 dhe kjo është Liridon Leci. Lojtarët e Kosovës tani e luajnë një lojë pressing para portës e Ajvalis. Të shohim. Pra janë sekundat e fund, mund të them. Lirohen nga ky presion lojtarët e Ajvalis dhe ndërmarrin një kundërshtim me cilin ndërpritet atje në anën e djathtë të fushës në drejtim të portës së Kosovës. Dhe vjen nga vija ansore e topit nga lojtarët e Ajvalis. Besim kaluan edhe 90 minutat të ndeshjes e sotme
Pra janë minuta shtesë, pra do të kse ndeshe. Pat një mundësi do të dëpërtimi. Ishte një surma të nga ona majtë në drejtim të portës Ajvalis nga ona litarve të Kosovës, por dhe ajo ndërpre. Dhe është kjo një kunder sulmi lojtarëve të Ajvalis i cilin ndërpritet nga mbrojtësit e Kosovës. Po ishte pikrisht kjo do të i cili bën të presing, numër 30 do të Alban Othnjani, dhe e detyroi kundërshtarin që të bëj gabim dhe tani janë duke zhvilluar do të sekundat e fundit kësaj ndeshje. Shohim do se çka do të ndodhë, po besoj se do të mbetet ky rezultat deri në fund. Megjithatë do të nuk dihet në futboll, edhe pse do të janë 90 minuta të caktuara se duhet të zhvillohet ndesha, për shkak ndërhyrjeve, për shkak do të golave të shënuara, ndryshimet që bën do gjyqtari ka mundësi të zgjasë lojën. Është një gjuajtje e lirë tani do të ekzekutohet nga futbollisti Alban Othnjani. Një po futbollist e Ajvalis shtatë gjatë e larguan topin dhe ja. Besim kjo ishte fëshrima e fundit e gjyqtarit të kësaj ndeshje, me çka e përfundoi edhe këtë takim miqësor në mes të klubit FC Kosova nga Çuri dhe klubit Ajvalia nga Ajvalia, antare e Superligës së Kosovës, të cilën ndeshje fitoi klubi Ajvalia me rezultat 3-2. Besim se mbetet as gjë tjetër, vetëm që ti përshëndesim edhe shikuesit tonë të televizionit Diaspora për po, e zatë, unë e duhet falenderoj dhe unë janë në emër të klubit futbollistik Kosova Çuriut për prezencën tuaj, për vëmendjen tuaj do që kemi kushtu këse në gjarje për neve do të historikë në atërish, për shakë që është hera partë që kemi zhvilluar një ndeshje me një skuadë në Superligët se Kosovës, këtu në odë në Qëri. Shpeshoj, kam të shqie do që të vazhdojë të në të amën. Unë e deshta të them, desha ti faleminderoj shikuesit e televizionit për mirë kuptimin që do të kenë ndaj atyre lëshimeve që i kemi pasë në gjatë regjistrimit të kësaj ndeshje. Në anën tjetër është një pamje madhështore këtu të cilën e krijojnë bashkëdhëtarët tanë, shikuesit e kësaj ndeshje, të cilët me mbrohëritje i përshëndesin lojtarët e të dy ekipeve, të cilët ju dhanë një kënaqësi të veçantë gjatë këtyre 90 minutave të kësaj ndeshje. Ishte me në vërtet do të madhështore, jo vetëm se ndeshja, po do të dhe shikuesit tanë, të cilët të kanë ardhë ekstra të përkrajnë do skuadrën e Ajvalis. Për ne do të nuk është si them do të diçka e re, do sepse do të jemi mësuar, ne do të kemë do shikues të mjaftueshëm. Pra, sot të rrjetë do një numër pak më i madh do sesa gjatë kampionatit që kemi pas këtë ditë. Mirpo, është me të vërtetë një kënaqësi kur ishe bashkëtar, sidomos me familjet e tyre, gratë, fëmijët, tri, të moshuar, gjitha do të moshat kanë ardhur sot dhe kjo dëshmon kulturë. Dhe kësisoj do të edhe ne do të vazhdojmë edhe në ndeshjet e radhës që do t'i kemi këtu do në fushën sportive Buklen në Çuri. Pra vetëm se në këtë mënyrë do kur ne do t'i përkrajmë fëmijët tanë, bashkëtarët tanë, të hafërmit tanë do të në prezencën e tyre, në mbrohëritjet e tyre. Pra kësisoj mund të shkojmë do të para. Shikues të nderuar, me kaq po e përfundojmë këtë regjistrim tonin këtu në Çuri nga ndeshja miqësore në mes të FC Kosova nga Çuri dhe klubit futbolistik Ajvalia. Pra dhe unë njerë falimderit, sukses e ty dhe skuadrës Ajvalis, shpesojmë që do të takome dikon në Kosovë, herën tjetër, se jo. Falimderit, gjithë mirat. Shikues të nderuar, me këto fjalë të këngëtarit të menjur Neda, i cili po ju drejtohet të gjithë bashkëdhëtarëve që kanë ardhur dhe kanë madhështuar këtë takim, ju përshëndesim dhe deri në emisionin tonë të radhës, deri në transmitimin tonë të radhës, miru pafshim.